Dëshmi të reja po dalin rreth vrasjes së Faton Hajrizit. Media serbe kanë publikuar në detaj rrugtimin e tij pasi ikjes nga vendi i ngjarjes aty ku dyshohet se vrau një policë serb dhe një tjetër datë plagosur. Sipas medjave atje, Fatoni rrugtimin e tij drejt tek vendi ku u vra e bërë me një biçikletë që e kishte marrë në një shtëpi në Loznicë. Faton Hajrizi u vra të premte në malin Guçevo afër Loznicës pasi një ditë më parë dyshohet se vrau policin Nikola Krsmanovic dhe plagosi kolegun e tij Vjekoslav Ilić. Me gjithë forcat e shumë të policore, Fatoni ka arritur t'i bënde afro 14 km nga bregu i Lipnicës dhe në fshatin Tërbushnic, ku policia e lokalizoi dhe më pas e vrau. Pas vrasjes që dyshohet se e krijoi Fatoni, dyshohet se iku në drejtim të paditur dhe i të premten kur ndodhi dhe vrasja e tij. Media serbe kanë përshkruar rrugtimin që pretendohet se Fatoni i mori para se të likuidohet. Sipas një portali, ai ka ikur në drejtim të Loznicko Polje, një lagje e Loznicës ku ka vjedhur një biçikletë nga oborri një shtëpie. Ishte kjo që doli të ishte pista kryesore për policinë që më vonë çoi në vendodhjen e tij. Kamerat e vëzhgimit regjistruan Fatonin duke vjedhur një biçikletë, më pas inspektorët e policisë dolën në kërkim të tij përmes kamerave të vëzhgimit në zonë. Loznicko Polje ndodhet shumë afër vendit ku u vran dhe u plagosën policët. Meqense një numër i madh rrugës shtrëngon në Loznicko Polje, nuk ishte e mundur të përcaktohet saktësisht se nga cila rrugë vinte Faton Hajrizi. Pasi është pikasur në kamerën e parë të sigurisë, në bazë të vlerësimit është kontrolluar dhe kamera e dyqanit lokal ku është parë duke ecur drejt qytetit. Rruga Drinska, kur është parë për herë të fundit, të çon në një kompani dhe sipas banorëve, në afërsitë të së cilës janë kontrolluar kamerat e sigurimit, është konstatuar se dyshuari po lëvizet drejt kompleksit të ishullit në Zviskovs. Pas kësaj, kërkimi është drejtuar drejt kësaj pjese të qytetit, malit të Guçevës dhe qytetit të Banjës, Koviljaç dhe Guçevës. Po ashtu pjesë e qytetit ku ndodhet kompleksi Viskoza njihet për faktin se aty janë grumbulluar një numër i madh mërgimtarëve që kalojnë nëpër Serbi. Supozohet se para se ta gjenin Fatoni ka tentuar të arretisë nga Serbia përmes kontrabandistëve dhe grupeve të emigrantëve. Ai u ndal për të kërkuar udhëzime. Dëshmia kryesore që çoi në gjetjen e mëparë së vrasjes së tij është dëshmia e një banori në rrethin e Loznicës, para shtëpisë të cilës Faton Hajrizi u ndal të kërkojë shpjegime për rrugën drejt banjës. Ky banor pasi i dha ujë ka lajmëruar menjëherë policinë. Kanë kaluar vetëm pak minuta derisa në fshatin Tërbushnicë janë shfaqur patrullat e parë të policisë. Kur Faton Hajrizi ka parë veturën e MPB-s, dyshohet se ka tentuar të ikë dhe ka shtënë në drejtim të veturës së policisë, shuam portali serb. Nga shkëmbimi me policinë ai mbeti i vrarë, trupi i tij ka qëndruar aty derisa është kryer ekspertiza.